Unë e mbështes iniciativën personale të zotit Kadilli që duhet të funksionojë në parti për të shpallë kandidaturën. Një Kadilli është ngutur, jo ne, pse? Se nuk është ha proces zgjedhor që ai të shpallë kandidaturën. Pra në aspektin që e gjykon këndvështrim në totalisht i gabum zotria. Ai është i nxituar, pavarësisht se unë e përshëndesa prokurorin. Ndërsa kjo që kërkojmë ne, ta detyrojmë bashën të futet në zgjedhjet institucionale, domthonë ngatroj 180 gradë rradhën po, ngatroj 180 gradë. Po ju shkoni në protestë. Shqipëria vuan protestë, dini me pankarta. Nga modeli jo institucional. Po mendon ti se shkon, kërkoj zgjedhjen parti nuk shkon. Jo, jo. Po çfarë duhet shkojnë këto vend? Jo protestë, jo protestë me pankarta. Ai është reagim, ai nuk është, ai është një reagim qytetar më burr.